Gjatë kohëve të fundit keni shprehur një mori me shqetësime, por kryetari i partisë ju ka thënë adresoni, kanalizoni në rrugën e partisë. Kur do ta bëni këtë? E mbajta premtimin sot dhe sapo e dorëzova në Asamblenë Kombëtare të Partisë Socialiste mocionin për hapjen e debatit për marrëveshjen e re për Shqipërinë. Mund na thoni disa detaje? Nga ana ime premtimi u mbajt dhe ju përgjigja ju përgjigja thirrjes së kryetarit. Nuk është një vetëm një dokument i imi, është i hapur për të gjithë anëtarët e Partisë Socialiste. Ja kam drejtuar kryetarit të Partisë Socialiste, ja kam drejtuar dhe kryeministrit, Asamblesë Kombëtare dhe çdo anëtari të Partisë Socialiste, po do jetë i hapur edhe për publikun, sepse një marrëveshje për Shqipërinë nuk mund as të hartohet nga një apo dy apo 10 individ, po të duhet të shpreh vullnetin e shumicës, jo vetëm të anëtarësisë, po dhe të shoqërisë shqiptare që në këtë moment patjetër kërkon më shumë përfaqësim, kërkon më shumë demokraci, kërkon më shumë drejtësi shoqërore, kërkon një marrëdhënie më të drejtë midis shtetit dhe qytetarit, një model ekonomik që i përgjigjet nevojave, e sidomos të rinjtë, të cilët janë edhe në pararojë gjithmonë të kërkesave për ndryshim, janë ata që presin më shumë nga ne dhe unë kam të gjithë besimin që kjo shumicë qeverisëse dhe Partia Socialiste i ka të gjitha energjitë dhe të gjitha mundësitë t'i përgjigjet kësaj kërkese. Ata individë që janë bashkuar iniciativës tuaj, ndoshta dhe ish zyrtarë të Partisë Socialiste që ndoshta sot nuk janë pjesë. Kjo nuk është një përpjekje për fraksion, as për ndarje, as për përçarje, kjo është një përpjekje për bashkim të të gjithë energjive progresiste të Partisë Socialiste edhe të shoqërisë shqiptare. Ne duhet t'i përgjigjemi qytetarëve jo me arrogancë, po me përulësi, duke i dëgjuar dhe duke i kanalizuar në rrugë edhe institucionale kërkesat e tyre. Faleminderit. Për të tjerat pastaj do keni mundësi shikoni dokumentin. Kur të dal, kur të dal. Edhe drejtësia drejtësohet sepse është një nga çështjet kryesore, ka qenë krenaria jonë pavarësia e drejtësisë dhe sigurisht që duhet vazhdojë të jetë. Faleminderit. Faleminderit.